Votimi për vazhdimin e mandatit për liberalizimin e vizave për Kosovën për krerët e shtetit të Kosovës konfirmon se institucionet i kanë përmbushur të gjitha kushtet e parashtruara nga Komisioni Evropian. Ndonë se e kanë përshëndetur këto votim, ata kanë qenë kritik për zvarritjen e procesit. U jemi vendi vetëm, jemi qytetarët e vetëm që për 12 vite, po futemi vitin e 12, qytetarët ma pro përëndimor, ma pro evropian, ma pro bashkimit evropian, po ashtu janë të izoluar. Ndërsa, Kryeministri Kosovës Ramush Haradinaj në përmjet një statusi në Facebook, u ka bërthiri shteteve antare të BE-s që t'i japin drejtim dhe epilog çështjes së liberalizimit të vizave për Kosovën, si e drejtë e fituar dhe pa kontestueshme, tani kur bën 7 vjet nga data kur është dorëzuar udhërrëfyesi për vizat.